görenleri hayran bırakan, iç huzuru veren, manevi dünyamızı dış dünya ile bütünleştiren bu muhteşem eserde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Dhe njëherë këtu në mesin tuaj dua të përgëzoj të gjithë ata të cilët kanë kontribuar për këtë vepër shumë madhështore që tashmë do mahnis të gjithë ata që e shikojnë, sidomos me qetësinë shpirtërore dhe me integritetin e prëndshëm të zemrës që i ofrojnë njeriu tashmë shndruar në një vepër e paprecedent. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Sıkı kardeşlik hukukuyla bağlı olduğumuz Arnavutluk ile kültürel ve sosyal ilişkilerimizin daha da derinleştirilmesi önceliğimizdir. Dua të theksoj një fakt këtu se prioriteti i ynë është të thellojmë akoma më tutje marrëdhëniet tona, raportet tona vëllazërore, miqësore, kulturore me Shqipërinë, për të cilën e kemi si detyrim nga çepuron nga raportet e mira të vëllazërisë mbi themelet e sinqeritetit. İki millet birbirlerini her vesileyle desteklemiş, derdine ve sevincine ortak olmuştur. Jan dy kombe të cilët, jan dy popuj të cilët vazhdimisht e kanë mbështetur njëri tjetrin në çdo rast, në çdo fatkeqësi dhe i ka qëndruar pranë njëri tjetrit me të gjitha mundësitë. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir. Dhe së fundmi, solidariteti i treguar nga populli turk dhe ai shqiptar gjatë fatkeqësive të tërmetit të ndodhura në vendet tona ka dhënë një shembull konkret për mbar komunitetin dorëkombëtar. Fier ilinde inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi ve Laç'ta yaptığımız deprem konutları bu dayanışmamızın en somut eseridir. Njëra nga veprat më bazike të kësaj, të këtij solidariteti shumë sinqert vëllazëror mes dy vendeve tona ka qenë Spitali i Miqësisë Turqi-Shqipëri i ndërtuar në qytetin e Fierit, si dhe rezidencat apo shtëpin e tërmetit të ndërtuara në qytetin e Laçit. İnşallah bundan sonra da devletimizle, kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla Arnavutluğun yanında yer almaya devam edeceğiz. Dhe dëshiroj të theksoj faktin se përsa kohë do vazhdojmë kështu me këtë raport vëllazëror miqësor, do vazhdojmë të qëndrojmë pranë vëllezërve tanë shqiptar. Aziz kardeşlerim, İslam düşüncesinde hayatın kalbinde, şehrin merkezinde, medeniyetin temelinde cami vardır. Të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, në qytetërimin, në mendimin islam, koncepti xhami ekziston në zemër të jetës dhe në qendrën e civilizimit, si dhe në themelet e qytetërimit. Camiler, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumu yücelten değerlerin yaşatıldığı mekan birliğimizi ruh birliğine dönüştüren mabetlerdir. Njëkohësisht, xhamit janë vende të shenjta ku reflektohen vlerat shpirtërore dhe vlerat që purojnë nga zemra për të cilën lavdrohen nga shoqëria, nga vllazëria, si dhe njëkohësisht
e nxit bashkëpunimin dhe solidaritetin duke mbajtur të gjallë dhe duke shndruar kështu unitetin e kësaj hapësire të xhamisë edhe në praktik. Camiler sadece ibadet mekanları değil, ezanlarıyla bütün insanlığı tevhide, kulluğa ve Allah'a çağıran, kubbesiyle müminleri birleştiren, mihrabıyla yüzleri ve gönülleri yüce Rabbimize döndüren hakikat merkezleridir. Njëkohësisht xhamit nuk janë vetëm vende ku thirret ezani me zë të lartë. Xhamit nuk janë vende vetëm për tu adhuruar, por njëkohësisht ata janë për të thirrur mbar njerëzimin në monoteizëm, për të thirrur njerëzimin në mirësi, në adhurimin në Allahun e vetëm, si dhe i bashkon muslimanët në kuponën e vetëm. Yüce dinimiz biz Müslümanlara camiler inşa etmeyi ve camilerimize sahip çıkmayı bir görev olarak yüklüyor. Kjo është feja jon e madhe e cila në një farë mënyrë na imponon detyrën neve si musliman që jo vetëm të ndërtojmë xhamit, por të dalim Zot dhe të mbrojmë ato. Bugün camiler inşa ettiğimiz gibi bu camilerin temsil ettiği değerleri yaşamak ve yaşatmak için de hep birlikte gayret göstermeliyiz. Njësoj sikur sot që po ndërtojmë dhe po hapim xhamin, duhet të përpiqemi dhe në të ardhmen që të gjithë së bashku të jetojmë këto vlera të cilat na i ofron xhamia dhe t'i mbajmë gjallë këtu mes nesh. Barış dini İslam'ın yüce